Jo, përshëndetje Shqipe, mister, dhe teni videre për gaming. Sot Shqipe kena me lujtën Outlast Nishin. Kena me lujt. Po vazhdojnë anë. Sholajnë i të mnimu mirë. Se jena me një kjarë qëto. Jom të lutë me grafika high, Shqipe, këtë lojë very high. Qatë shumë loja, Shqipe, jom të posë në kompiterë. Sa që ka nisën edhe me bloku ka pak ej. Ka nisën kompjuteri me bloku ka pak. Hajde, merë me kamerën, bateriat. Pres. Edhe veç këshur në Shqipe, që të në ekran dikun, veç këshur në Shqipe që të në mes të ekranit, veç këshur në Shqipe sa loja ti kam, ku mos me bloku, veç këshur në screenshotin sa loja ti kam e i, ku mos me bloku vlo. Ani pse kompjuteri e ka kartën grafike, ama që ka qëm loja e kum kajt në orë në Shqipe, po të kalzoj drejt. Në musha që të farë motion blurin mja he krejt. 1080p ku këna të e lytë lojna. Po dhe po. Nuk e di shi për ku mja he këtë farë motion blurin. Disable motion blur. Aha, që e këshën e shqipe, veç këshën e shqipe që shqem të lytë loja shqipe. Maksimum shqipe, s'ka grafik ma të nalt. Qikaq Qikaq, co jam të lytë, qikaq ku me jam të lytë. Jo. E kom pasu shqipe njerën e këtë loj, nashta shqipe e kini majtë në menë kër jom ko një pari që ja kom pëmenoj kër jom hy një YouTube. E kini pas që e kina pasu shqipe këtë loj, taj kompjuteri vjetër po ka bo ekstrem lag. Qështo është loja e fort, është loj horor është kjo shqipe. Du me këshira pjë pëlqen me pjesa jo, në qësë ju pëlqen e vazhdoj, në qësë ju pëlqen nuk e vazhdoj. Besoj, Shqipe, besoj kam ju pëlqy se me grafika haj kur talysh një loj. Qëreve shma spore far grafiket lezeq me e ka.
Opa, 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 opa. Se to, do më thonë... O, mi shtine e thët... A, një bateri... Hajde pak që to në YouTube... O, oh, alhamdulillah... Që to në kompjuter pak në YouTube të këqyrë me... Na i loj. Me kush i këshirë këto... Kush i këshirë këto dokumenta. Po, mos e largo mikrofonin shumë, se OBS-i e ka një të keqe. OBS-i e ka një të keqe. OBS-i e ka një të keqe që pi largë se ka zonin tamam. Që mi ke shtije, thote, mi ke drill. Kua e ki më kryt? They killed us. You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of there. That's Balaka. Ah, push camera. Qiti poshtë. And who are you then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Shumaku. New object escape the asylum access security control to unlock the main doors. Qërepi kum ka gjujtej. Qërej. Qere marrë njerëzit kejtë lëmë. O, ma më shirit dikush derën. O, ho, ho. S'ka.
witness. These doors need the key card, but what could there a loop key card? Why should we have to pay for this? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. Push some people, but when it is so sick. Non te let. Tash me shku anën tjetër, a? Kush kukas atje, qile që këtë jeshtu? A, jo, ki qol ku ka mërë. Së pëtë bëjka kur gjo. Që më këta njështë kështu? Okay. Mora kortën, tash më këthy që atjeta e dera security camera ku ke. Nështë me shku të në... Get him out! Eat more, eat more, sip it up. Ka tuar dikush. Thank you.
Here you go, this knee. Here you go, this knee. Ai dita as do México posto. Um passo de chipé da edite estilhudo que ele é Kate. Pico chefão. Nea se generatore il shova. Tu ardhësht. Qëre, qëre, qëre. Wow, që një qëtë e kena? Ike. Edhe një e shova shipe. Let's go.
Ще му раз хто скала. Ah, c'è qui amore. Ik sta maar kwijt in honor. Nu ще се спечелят. А йо, че? Ce faci tu? Să te aștept iar. Ma coi che non kick se ma coi che non kick Shobo. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Ah, my gosh, princeship. There's so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Tashomi tashishka obo. Mi pije spaghetto cru.
Oké. Oké, Shipe. O ne. Që to Shipe po du me nal videon. Ma mërmenja se ju ka pëlqy kjo video, mos harroni me bon. Qo se do një pjesën e dytë, kalzoni në komente dhe shopi lajkave apo pëlqenja jo. Mos harroni me bon like, share, comment dhe subscribe. Shihemi videon tjetër. Miru pashëm, Shipe.